Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se por i takohemi në debat. Një zhvillim i papritur në raportet mes Shqipërisë dhe Kosovës sonte, vetëm pak minuta më parë ishte kryeministri Edi Rama, i cili ka njoftuar anulimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, që ishte planifikuar të mbajë nesër në Gjakov pas një telefonate me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell. Rama tha se ka propozuar një ndryshim të formatit, jo anulim, takim mes kryeministrave dhe ministrave të mbrojtjes dhe të brendshëm, por Kurti nuk ka pranuar. Nuk është e mundur, tha kryeministri Rama, që të mblidhen dy qeverit, pasi nuk është një moment për të krijuar një pasqyrë të rreme. Kjo pasi sipasi është vënë në lëvizje plani i sanksioneve ndaj Kosovës, por Kurti nuk po e pranon këtë ndryshim. Lajmi më parë është njoftuar nga mediat në Prishtinë, ndërsa qeveria Kurti nuk kishte asnjë dieni për këtë vendim të qeverisë së Tiranës. Të paktën kështu u tha në prononcimin për media të zëdhënësit të qeverisë. Gjatë ditës Kurti komentoi për herë të parë draftin e Ramës për asociacionin, kur tha se atë dokument duhet t'ia propozojë Vučićit në takimin e Ballkanit të hapur, pikërisht për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Për këtë shkak të këtij zhvillimi ne kemi ndryshuar edhe temën e rrjedhën e debatit për mbrëmjen e sontme. Natyrisht unë do të prezantoj të ftuarit, të cilët do të na shoqërojnë minutat e para. Na bashkohen zoti Sami Neza dhe Ilir Kalemaj, që tashmë janë me ne në studio për të komentuar zhvillimet e fundit e më pas për të kaluar edhe në temën që i kishim planifikuar, që është përballja e Trump me Dresin. Mirëmbrëma dhe mirësevini në debat. Mirëmbrëma. E ndërkohë në minutat që ne po flasim, edhe kryeministri po e vjon komunikimin e tij me mediat, preferoi ta ndjekim dhe për pak dhe rikthehemi në debat. Pastaj altoparlant për të quar përpara agjendën e tyre të mos nënshtrimit. Ndërkohë që Kosova nuk ka se kujt të nënshtrohet fare. Fare. Se askush nuk kërkon Kosovës që të nënshtrohet. Dhe duhet të jesh idiot që të mos shohësh që Serbia është sjell zvar deri në të pikë ku është sot në tavolinë, me përpara një sër pikash, ku pika më e nxehtë për mua s'është as e nxehtë, është uji i thjesht fare për të pirë pa asnjë problem, është asociacioni që Kosova të bëhet shtet antar i OKB-s. A kuptoni se për çfarë bëhet fjalë? Kur artikuloni fjalët nënshtrim ndaj ndërkombëtarëve, a e kuptoni se për çfarë bëhet fjalë kur ky proces, i cili është fund e krye një proces i bashkisë euroatlantike, kaq vjeçar, e ka sjell Kosovën sot në këtë pikë që e ka një firmë larg njohjen përfundimtare të paktën nga shtetet e bashkisë euroatlantike dhe ajo është kryesorja, dhe pastaj edhe ulsen në OKB, edhe ne merremi dhe Kosova sot merret me të dali apo s'duhet dali një i vetvendosur, i vetngujuar në një godinë mbushur me policë që ruajnë të vetgujuarin e vetvendosur dhe që sushtron dot as funksionet e tij bazike si njëri i lirë që dali për të marrë ajër jashtë. Ndërkohë që Serbis i është thënë do futesh në zgjedhje dhe Serbia thot do futem në zgjedhje, po, si urdhëron. E kuptoni se ku ka rënë pazari? Nuk e thash kot për para pak ditësh, po i shkohet mbrapa me një pasion të verbër kokë rësullinit dhe po derdhet e gjithë fuqia vojit, kur thonë Tiranës. Po nuk është një fuqi vaji që mbushet më aqkollaj. Për të arimbushur do jet painful, kur thonë ata që e kanë mbushur. Zoti Rama, Enkel Xhangoli, Klan News. Ju thatë që bashkëpunimi dhe marrëdhënia me ndërkombëtarët nuk lëkundën qoftë edhe
Një pasioni verbër pas kokrës së ulirit, ndërkohë që fuqia po derdhe dhe do të jetë e dhimbshme për ta rimbushur. Me këtë frazë të kryeministrit ne po e mbyllim përkohësisht komunikimin që ai po vjon edhe në momentet që ne flasim me mediat, për t'u rikthyer analizës për këtë zhvillim të papritur të mbrëmjes së sontme që ka ndryshuar edhe rrjedhën e debatit ton. Po e nisim analistët tanë në studio që gjithsesi tashmë e kanë ndërtuar perceptimin e tyre pas këtij njoftimi dhe komunikimi. Sotineza, çfarë do thotë ky zhvillim? Në fakt, kryeministri nuk flet për anulim, por praktikisht besohet se kjo do ndodh me mbledhjen e përbashkët të dy qeverive e planifikuar për të mbajtur nesër në Gjakov. Tha se për shkak të tensioneve me aleatët, Rama kishte propozuar një ndryshim të formulës së mbajtjes së këtij takimi, një formulë që do të ishte më e ngushtë se mbledhja mes dy qeverive, asaj të Shqipërisë dhe Kosovës, që me sa duket nuk ka pasur dakordancën e kryeministrit, por tha se shpreson që kryeministri Kurti mund të ketë një reflektim. Çfarë po ndodh? Është anulim dhe është kjo arsye reale? Deri tani, kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, ka thënë që nuk e ndryshoi formatin e mbledhjes së qeverisë, çfarë do të thotë se mbledhja e qeverisë deri tani në fakt është nuk do mbahet. Kjo është pasi të dy palet janë larg njëra tjetrës në propozimet, në propozimin e kryeministrit Rama që është bërë këtë mbasdite. Në një farë mënyrë, unë e konsideroj vendimin e zotit Rama për ndryshimin e formatit të mbledhës së qeverisë, vetëm pa kohë para mbajtjes së kësaj qeverie në një farë mënyrë, një farë sankcionimi që ja i bën qeverisë së Kosovës dhe i bën Kosovës në këtë situatë e cila është e tensionuar. Zotineza, kjo është e rëndë. Po, kryeministri po fliste për sankcione të paralajmëruara që po vijnë në lëvizje nga aleatët. Është e rëndë. Ata që e bën shtetin e Kosovës tani. Absolutisht që është e rëndë. Un po reflektoj perceptimin që ndodh tek shumë njerëz sonte në lidhje me këtë vendim që ka marrë kryeministri Rama. Dhe vendimi për këtë perceptim më duket i paargumentuar, me të paktën me i pambështetur mirë me argumentat e zotit Rama, i cili thotë se ne për sa kohë që ende situata është shumë e tensionuar dhe komuniteti ndërkombëtar është në prag të vendosjes së sanksioneve për Kosovën, ne nuk mund të mblidhemi dhe të bëjmë sikur s'po ndodh gjë në Kosovë. Së pari, kjo do të ishte një pasqyrë e rre me realitetit, por në të vërtetë është kështu. Ky realitet ka qenë përgjatë 2 javë ose pak më shumë se 2 javë të fundit. Mund të kishte shtyrë kryeministrin Rama të propozonte një shtyrë të mundshme të qeverisë shumë më parë. Çfarë mund ta ketë detyruar? Ata se vendimi vjen pas telefonatës sot, me Josep Borrell. Po, dhe situata sot nuk është më e tensionuar se sa ka qenë në ditët e tjera, përkundrazi sot kemi lëvizje të forta diplomatike ose takime të rëndësishme diplomatike, siç është takimi i kryeministrit Kurti me përfaqësuesit e Quintit dhe dhe paraqitja e tij të prej një plani prej 5 pikash përmes të cilit natyrisht që nuk përmbush as nuk kënaq të gjithë pritshmëritë e komunitetit ndërkombëtar, por megjithatë është një hap drejt përmbushjes së këtyre pritshmërive. Telefonata që zoti Rama ka pas me zotin Borrell është në fakt argumenti kryesor që përdor Rama për të shkarkuar, si thuaç, atë tensionin plotësisht te kryeministri Kurti, te kryeministri Kurti, përsëri më duket një objeksion i pamjaftueshëm. Zoti Kurti ka qenë në komunikim përfshirë dhe presidentin e Kosovës, kanë qenë në komunikim të vazhdueshëm me ndërkombëtarët. Ne edhe sot kemi deklarata nga ndërkombëtarët, kemi pasur 10 deklarata nga ndërkombëtarët, të cilët në një farë mënyrë reflektojnë zbutjen e tonit në raport me ato deklarata që janë bërë para një javë ose përpara 10 ditësh. Çka perceptohet si një ulje e tensioneve mes tyre, megjithse ky nuk është mesazhi që po jep kryeministri Rama sonte. Un them që kjo është lidhet pjesërisht me një folk vendimarrje të zotit Rama, fill pas konferencës së shtypit të kryeministrit Kurti në Kosovë, ku ai ndër të tjerë për propozimin për rrugën e Preshevës. Për propozimin, i cili në fakt nuk ishte propozim, por më tepër ishte një farë replike me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në lidhje me propozimin e tij për një ose përgatitje një drafti për asocionin që ka të bëjë me komunën e shumicës së Kosovës. Kjo është një hakmarrje? Nuk është një hakmarrje, se është në kuadrin e mënyrës se si sillet, se si reflekton në fakt zoti Rama në përgjithësi ndaj atyre të cilët në një farë mënyrë e godasin atë ose nuk ja marrin parasysh qoftë vendimet e qoftë vendimarrjen. Megjithëse po flasim për fatet individuale, zoti Kalemaj, më thoni çfarë besoni të ketë ndodhur? A është në të vërtetë motivacioni një telefonate Josep Borrell që bëhet
vetëm pak orë para se delegacioni të niset drejt Gjakovës. Në fakt, ka pasur edhe një mungesë sinqeriteti edhe nga ana e palës tjetër, e cila deri pak minuta më parë përmes dhënësit të qeverisë thoshte se nuk ka dieni për anulim, gjithçka po bëj gati, madje se kryeministri i Kosovës ishte në Gjakovë duke ndjekur një nga koncertet në kuadër të kësaj agjende po themi quasi festive. Çfarë ka ndodhur me spalve? Ky tension vjen pas propozimit Kurtit? Po politika, si shumë studius të ndryshëm të mëllin ndërkombëtare, si Katzenstein apo Putnam, politike jashtë luhet në dy nivele. Pra, njëkohësisht i luan në nivelin bilateral apo trilateral, multilateral, si që është zoti Rama tani, që është duke luajtur njëkohësisht si pas ti me Bruxellin, me Kosovën, natyrisht me Washingtonin, por është njëkohësisht duke luajtur elektoralisht. Të dy palët janë duke luajtur elektoralisht, madje të tre palët përfshirë Aleksandër Vučić. Unë qendroja sa që kam thënë fakt që është në krye të erës, që ja duhet parë në mënyrë më komplekse, gjithë zhurma që është bërë në marrëdhëniet janë rështuar në një lloj referendumi popullor pro apo kundër Kurti, ndërkohë që nuk kam më parasysh rrethana dhe unë qendroja sa që kam thënë që ditën e parë që ka ndodhur kjo gjë, mund të jetë morali dur, mund të jetë gjesti dur në pikpamja morale e zotit Kurti, por koha e zgjedhur, rrethanat e zgjedhura dhe forma se si procedoi ishin tërësisht të gabuara. Mirë, gjithsesi po flasim për zhvillimin e sonë marrë. Besoni se kjo justifikon vendimarrjen e kryeministrit Rama. Kjo shumë e rëndësishme Alba, sepse kjo nuk vjen një vendimarrje nga asgjëja. Qysh mund të ketë edhe unë po të isha kryeministri i Shqipërisë, si mund të kisha unë një takim tryes të planifikuar 6 muaj më parë apo një vit më parë? Dhe këtë duke si ku i bje karshillëk Brukseli dhe Washingtonit, të cilët janë... Atër pse anullohet vetëm një ditë më parë, ose pa korë para se delegacionit njësën drejtë Kosovës? Po, sepse diplomacia është një akt që fletë në përmjet simboleve. Dhe në rast i konkretë të zgjedhur kjo simbol për të komunikuar me Washingtonin, për të komunikuar me Brukselin, që njëkohësisht për të rreshtuar më lart dhe për të bërë karshillëk në të rast vendimarrjes së Kosovës. Pretendon, unë tani nuk kam mendimin tim. Pretendon zoti, po pra, pretendon zoti Rama që ai është interlokutori, pra ka dy versione në lidhje me atë që ai ka bërë. Një version që pretendon zoti Rama për ka lënë të në kuptuar që ai drafti është serviruar atij apo i është kërkuar atij, se kjo është në tekstin në rreshta nga Brukseli Washingtoni, dhe ai e ka serviruar, ose drafti tjetër është që ky vetë ka vet propozuar si një koncesion të pakërkuar, por që është mirëpritur. Pra shton dhe kjo që është mirëpritur nga Brukseli, Washingtoni, nga Macroni dhe nga Scholzi, pikërisht pse Macroni dhe Scholzi, sepse ata janë propozuesit e planit franko-gjerman. Dhe ata janë aktorët kryesorë sot brenda Bashkimit Evropian. Pra në këtë sens Rama është korrekt me Brukselin e Washingtonin, nga e dim ne këtë, sepse me rindin ju flet dhe Brukselit dhe Washingtonin. Jo, po pyesim, a është në korrekt me Kosovën? A është në marrëdhënie korrekte në këtë moment me Kosovën? Se anulimi bie praktikisht këtë ndonjë. Është në marrëdhënie super korrekte me gjithë faktorin politik kosovar, PDK, AK, LDK dhe gjithë tjerët që janë kundër Kurtit në këtë rastin konkret. Pra zoti Kurti nuk përfaqëson Kosovën, nuk është zoti Rama kundër Kosovës. Në këtë rast janë dy kryeministra, zoti Kalemaj, flasim për kryeministrin e Shqipërisë dhe kryeministrin e Kosovës. Absolutisht po, dhe zoti Rama e zoti Kurti nuk kanë pas marrëdhënie normale. I kujt është përgjegjësia dhe faji i të dyve në mënyrë absolute? Të dy nuk kanë ditur të krijojnë një marrëdhënie. Po, por në këtë rast kur flasim për një mbledhje qeverisë, nuk mund ta ulim diskutimin në çështje marrëdhënies ndër personale. Po si mund të ketë, sepse zoti Rama me këtë që bëri sot, ka lënë të në kuptuar që ai nuk mund të hante Karemin dhe të ulej në një tryje, në një tavolinë e cila ishte planifikuar 6 muaj më parë, e cila ishte një mbledhje rutinë e dy qeverive, në mbledhje rutinë të dy qeverive kemi bërë me Malin e Zi dhe me Maqedoninë e Veriut. Sot e kuptoj si ka rënë. Zoti Kalemaj, por ka dy javë tensione në Kosovë, të cilat kanë ardhur në ulje deri momentin që flasim. Ndërkohë që kemi këtë gjë kaq të madhe të hapur dhe ndërkohë që siç është zoti Rama, dhe nuk besoj ai bën bllofi me këtë gjapo gënjen, sepse tha publikisht që zoti Borrell ka pas një telefonat me të. Pra zoti Borrell mund dalje thotë nuk kam pasur telefonat me zotin Rama. Pra nuk e kam kërkuar të thotë zoti Borrell, i cili është duam apo zduam shefi politikës të jashtëm të Bashkimit Evropian, mendoj që shumë serioze për të bërë parasysh edhe nga Kosova. Josep Borrell nuk vendos për agjendën e mbledhjes së përbashkët mes qeverisë së Shqipërisë dhe Kosovës. Ju do të diskutoni për impaktin në këtë moment, por mbledhje simbolike, ne kemi parë 10 mbledhje, shumë pak gjë i kemi diskutuar në studion tuaj. Shumë pak gjëra në arritur në terma konkret. Domethënë këtu janë 10 mbledhje dhe jemi akoma te faza e abetares së përbashkët, ishte rënda akord që me qeverinë e Rishit. Pyetja ime është nëse signifikanca diplomatike është kjo që po përdor Rama sot. A është diplomatike nota e protestës në artikulim dhe retorik? Ishte shumë e rëndësishme ajo që tha zoti Rama sot. Nuk e di se sa do ta provoj koha që ajo që kanë kërkuar aleatët ai, pra ai lindet në kuptuar që ajo drafti që ka rrjedhur në shtyp, me ato pikat që ishte që nga ngrirja e proceseve të ndarësimit të Kosovës, deri te non grata për Kurtin, deri te protektorati i verit Kosovës, që nga në vërteta, të përnë pak si pas kësaj, që sot përsëriti dhe zoti Rama vetë, duke thënë që ajo që do ketë Kosova, do pësoj Kosova, që au fuqi e vajtë, përdori metaforën a i, do jetë shumë e rëndë
De unë kanë kërkuar, kushtet nga ndërkombëtarët. Pra ai e përmendi këtë latë të nënkuptuar. Pra këtu po diskutojmë një gjë shumë serioze. S'ka fare rëndësi ka apo s'ka mbledhje qeveria kur dihet që dy palët janë krejtësisht në linja të kundërta për momentin. Nuk ka pasur ndonjë kimik mes tyre për gjatë kohës si zoti Kurti ka qenë kryeministër dhe pjesa më e madhe atyre mbledhje nuk janë materializuar me gjëra konkrete. Nuk kemi ende konsulatat përbashkëta Shqipëri-Kosovë. Pra unë mendoj që është më e sinqertë kjo që ndodhi. Sepse edhe zoti Kurti është shigjetoi sot zoti Rama në lidhje me asociacionin e Preshevës dhe mirë bëri për isë vërtetë se zoti Rama nuk e ka ngritur asnjëherë zënin për shqiptarët e Preshevës, për shqiptarët e Malizi apo Gjet. Por në këtë sens duhet të thënë që s'ka as kimi, as funksionalitet, as normalitet mes tyre dhe natyrisht unë e përsëris që fajin e kanë të dy. Në marrëdhënie ndërshtetërore nuk e di se sa e nevojshme është kimia personale. Zoti Neza, a mund të flasim me më shumë dhimbje e kryeministrit të Shqipërisë për Kosovën sesa Albin Kurti, i cili ndodhet në një situatë komplekse natyrisht në raport me ndërkombëtarët, po ku bëhet fjalë edhe për destinet dhe për fatin e Kosovës, sigurisht duke përfshirë gjithë situatën delikate me veriun e Mitrovicës dhe jo vetëm, gjë që nuk ka ndryshuar nga dje sot, pavarësisht se tensionet kanë qenë në rritje. Pra, a mund të flasim me gjithë këtë dhimbje kryeministri Rama sot pa kur para mbledhjes që e tha dhe zoti Kalemaj, është simbolike. Pra, a është kjo gjua diplomatike që i takon të përdorte për të demonstruar që është në krah dhe i rreshtuar me aleatët? Jo, ishte e panevojshme. Ka qenë tërësisht e panevojshme për shkak se analizën në lidhje me tensionet, analizën në lidhje edhe me sanksionet e mundshme nga komuniteti ndërkombëtar kanë pasur kohë mjaftueshme për ta bërë. Mediat shqiptare kanë publikuar të ashtu quajturat sanksione që para 4-5 ditësh. Dhe janë publikuar në media të mëdha, që do të thotë se edhe zyra shtypit të kryeministrit ka pasur mundësi që të mësojë rreth tyre, nëse nuk i ka ditur përpara se të botohen. Kështu që vendimarrja në lidhje me mbledhjen e qeverisë së Kosovës mund të kishte ardhur në një mënyrë më të pjekur, më të dashur, domethënë ku në një farë mënyrë të ruaj edhe solidariteti me Kosovën në këtë periudhë tensioni. Nuk ka asnjë arsye që kryeministri i Shqipërisë të favorizoj tensionimin në Kosovë dhe ndalimi ose bllokimi i kësaj mbledhje, anulimi i kësaj mbledhje në një farë mënyrë e vënë në një pozitë edhe më të vështirë kryeministrin e Kosovës, qoftë në raport me ndërkombëtarët, pak më zbet, po edhe në raport me vendin e tij, me qytetarët e vet. Në fakt ishte eksplicit, koncis, por momentet caktuara kishin shumë peshë frazat e kryeministrit sonte. Nuk mund të themi se nuk ishte tension në retorikën e tij. Zoti Kalemaj, meqense folet për gjuhën diplomatike, besoj se ju dëgjuat kur tha se do duhet të jesh idiot për të mos e kuptuar dhe ndër të tjera përmendi edhe ata që në fakt po ju sosej durimi dhe që kishin bërë ata shtetin e Kosovës. Shikoj, ju thot pak më parë që bardhën ndërshtetërore te kalon kimin personale. Në fakt është e kundërta. Kështu do duhet të ishte. Kimia, jo, kimia personale është shumë e rëndësishme. Ishte një Gorbaçov dhe një Reagan që bën të mundur uljen e tensioneve apo Helmut Kohl në Gjermani apo Margaret Thatcher në Britaninë e Madhe, nuk ishte ndodhur më parë për gjatë Brezhnevit, aq më pak Rushovit apo Stalinit. E njëta raste si këto janë pa fund nga literatura botërore. Pra shumë e rëndësishme. Fakti që s'kan pasur asnjë lloj marrëdhënie, komunikimi normal, Albin Kurti e Dirama e përsëris për herë të 10 që është fajtë dyve, është një mungesë leadershipi karakteristike. Pra të dy janë sjellë si politikan, por jo si shtetar. Dhe të sillet si shtetar dhe të sillet si politikan është gjë krejtësisht e ndryshme. Po pra, mungesë leadershipi që nuk e justifikon me mungesën e kimisë ndërpersonale, kjo thënë. Kjo i sjell shumë më tepër dëm Kosovës, si shtet i ri ende i kontestuar, ende i papranuar në asnjë organizatë ndërkombëtare, me vetëm 10 njohje nga 2013-a me 15 njohje, dhe i tashmë e me një kërcënim për një stagnacion tjetër. Dhe i detyruar tashmë përkundrejt gjithë spektrit tjetër të faktorit politik në Kosovë, të vuaj masa pse jo dhe sankcione, për shkak të një sjellje arrogante do thosha në rastin më të mirë të zotit Kurti, se sa i sjell Ramës, që në fund të ditës është i votuar 3 herë në një Shqipëri që e sundon si sultanat, edhe për fajt opozitës, po dhe për merit të tij. Dhe në këtë sens, Rama është më komod në këtë drejtim, sepse flet me gjuhën e Brukselit dhe Washingtonit. Tani duhet të jemi realistë, ju e dini se sa fort unë kam kritikuar zotin Rama, në pothuajse çdo qëndrimin tim publik, aq më tepër për politikën e brendshme. Por në rastin konkret, duhet të japim Cezarit çfarë i takon Cezarit. Sonte po e quani racionale vendimarrjen e tij. Jo vetëm sot, përgjatë gjithë kësaj kohe. Domethënë, përgjatë gjithë kësaj kohe që kur filloi incidenti, dhe vetëm ky incident, kanë qenë disa incidente të rreshtë, ai me targat e tjerë me radhë, të cilët janë provokuar me dashje, pa dashje, amatorizëm, delirancë, kalkulime elektorale të zotit Kurti, po cilat nuk e kanë ndihmuar absolutisht Kosovën, përkundrazi kanë bërë hapa mbas në atë që duhet ishte më e rëndësishme. E dëgjuat sot çfarë u tha? Pra Aleksandar Vučić e pranon nga anë e tij të bëj pjesën e tij, pra të ketë ti detyroj serbët e Mitrovicës që deri dje ka thonë unë nuk i kontrolloj, të shkojnë në zgjedhje të reja,
Pra ai ka bërë atë hapin pas të temi në raport me ndërkombëtarët, sepse ai është i zotit plas anglisht me Brukselin dhe Washington, është i zotit plas rusisht me Moskën dhe kinesisht me kinezët, ndërkohë që Albin Kurti insiston me kokëfortësi, pa ceduar absolutisht as në formë. Ndërkohë që është e drejtë, çfarë mund të bëjnë ata që janë ngujuar aty vetë brenda kullave? Hiq atë të PDK-s si çifik azi. Argumenti i kryeministrit Kurti është zhdukja e bandave përfundimisht, e bandave serbe që veprojnë në veri të Kosovës. Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Banda do thoni ju nuk janë formësuar dhe as nuk janë ndërtuar dje, por a do duhet një kryeministër të imunizohet me bandat e importuara dhe me njerëz të cilët Alba, në mënyrë të imponuar e banojnë këtë territor të Republikës së Kosovës? Absolutisht, zoti Kurti ka shumë të drejtë ajo pjesë, në mënyrë absolute. Problemi është që might makes right, pra fuqia përcakton pushtetin. Deri sot e kishte kontrollin Republikën e Kosovës në katër komunat apo nuk e kishte? Deri më sot kontrollonte policinë, gjykatat, kontrollonte bashkitë apo vetëm blen fakti që shkon një person dhe ngre një flamur për gjysmore? Dhe kjo të thuash që ti ke triumfuar, ndërkohë që ajo që ti vën në kandar është shumë më e madhe dhe shumë më e rrezikshme për integritetin territorial të Kosovës sesa para kësaj krize. Kjo është ajo që po themi, pra forma, mënyra, rrethanat aktuale është janë të kritikueshme. Janë të tilla që mund të gjendë një formë dhe mënyrë tjetër komunikimi, se diplomacia ka shumë forma komunikimi. Pra e meqense jemi tek diplomacia, kemi një komunikim të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ish ambasadori i Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ambasadora Agim Neshu na bashkohet në transmetim sonte dhe ne e falenderojmë për kohën dhe për shkak të diferencës orëve. Mirëmbrëma dhe mirësevini ambasador. Mirëmbrëma Alba, faleminderit për pjesën edhe të dy kolegëve përshëndetje. Biseda jonë ishte planifikuar për një temë tjetër që e thash ishte Donald Trump, por kryeministri na ndryshoi agjendën. Si e pat vendimarrjen e tij të fundit? Besoj se e keni ndjekur dhe ju me interes dhe kuriozitet. Anulohet mbledhja përbashkët e dy qeverive dhe motivacioni janë marrëdhëniet e tensionuara të Kosovës më lartë. Në fakt ka kohë që kryeministri shqiptar po shumë pak po e kuptojnë që e ka ndryshuar agjendën e Shqipërisë. Kujtojnë se me mënyrën se si sillet dhe me sjellje dhe ti mund të bëjt diçka të pranushme dhe në shërbim të kombit shqiptar, por për kundrazi, kërkon që të avantazhojë agendën e Vučićit të skenarve të ti duke i rënë brava shpine e Kosovës. Pse ambasador? Kjo tregon, për arsye sepse është e qartë. Shiko, Alba, skema që ndronë dhe mbyllet vetëm duke hequr Albin Kurtin. Çështja e Vučić me Ramën është çështja e pranimit të Ballkanit Afër. Ktu po investohet edhe nga segmente tjera, nga grupe interesi, duke përfshirë edhe Fondacionin Soros që në Ballkan e duan një portë hapur. Dhe këtë Ballkan do ta bëjnë duke ndryshuar regjimin në Malin e Zi, duke ndryshuar regjimin qeverisës në Kosovë, vetë vën kuklat e tyre, siç ka gjetur Ramën kështu të bëjnë. Unë skandalizova nga një kryeministër që po fliste sot dhe thoshte që ky komunitet ndërkombëtar që ka bërë kombin e shqiptar, ky nuk e kupton s'ka iden që Shqipëria është bërë bile ky komunitet ndërkombëtar, në qofs me termin e marrëdhënieve ndërkombëtare, e ka copëzuar Shqipërinë. Shqipëria ka ekzistuar në vite. Ambasador, në fakt po fliste për shtetin e Kosovës dhe thoshte që aleatëve, dhe në këtë rast e kishte fjalën për Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, ju ka sosur durimi me kokëfortësinë e kryeministit Kurti. Madje ndër të tjera tha se nuk mund të jesh idiot mos e kuptosh këtë situacion. A jepni të drejtë, në fakt kjo është një mbledhje e cila po anulohet vetëm pak orë para se delegacioni të nisë drejt Kosovës. Kjo situatë tensionuar ka prej më shumë se dy javësh. Por nuk e pranon dot ai, ai është bërë një thjesht një përçus shërbëtori politikave të Vučić si mund të vejnë Kosova i. Edhe unë po tisha do a mirja me gurë. Në edhe një kryeministër. Ky ka një logik shumë të thjesht. Pse nuk i mbaron në komunitetin ndërkombëtar politika e Ramës kur thotë që Vučićin ta kuptojmë, nuk duhet i vërë sanksione Rusisë. Kur dihet se sa të fort janë në të drejtim ndërkombëtarët që nuk pranojnë asnjë justifikim. Ambasador, nëse tentojmë ta kuptojmë dhe ta lexojmë qëndrimin e kryeministit Rama, ai tha se i kishte propozuar kryeministit Kurti që për shkak të rrethanave aktuale mos të japim një pasqyrë të rre me realitetit dhe të ndryshonin formatin e këtij takimi. Pra, në nivel kryeministrash, ministrat e mbrojtjes dhe ministrat e brendshëm, gjë që me sa duket nuk është pranuar nga Kurti dhe kryeministri Rama pret ndoshta një reflektim për një vendimarrje të dytë. A mund të ishte në realitet ky një opsion për ne?
nesër, një takimi një rrethi më të ngushtë sesa mes dy qeverive të vendeve. Jo, unë mendoj që po tisha unë si zoti Kurti nuk do e pranoja fare dhe nuk kisha nevojë që një njeri i tillë domethënë të futej në marrëdhënien e Kosovës në këto momente ekzistenciale të saj. Domethënë kemi parasysh një politikë të re të komunitetit ndërkombëtar, i cili kërkon të justifikoj dhe të japi vuçis në dëm të Kosovës, duke gjetur renegat si Rama ose ishtë kryeministri shqiptar i Malit të Zi, të cilët justifikojnë politikat e tyre. Kjo nuk i takon Kurtit, Kurtit i takon mbrojtja interesave kombëtare. Nëse Rama e bën këtë gjë për të treguar servil, siç e ka provuar veten që me armët kimike, që donte të sillte gjithë helmet popullit shqiptar, a butre në një ndjenjë keqardhje, po vetëm i pranonte, pse? Pranonte që të mbante karikën e tij. Sot ky ka një plan për të bërë Ballkanin e hapur, të bëjë të rikthej politikat e Titos në Ballkan, ta bëjë një hapësirë, një port interesash të ndërthurur, ku sigurisht edhe faktorët të tjerë ndërkombëtar të kenë mundësi që të luajnë financat e tyre. Ky është një projekt shumë i madh. Kurti duhet të rënë në qafë për këtë gjë. Loja me komunitetin ndërkombëtar është një lojë që e bën Rama. Ne edhe në studion tuaj të nderuar kemi debatuar që në 2018-19 kur Rama thoshte si s'pranoni juve një projekt amerikan për ndarjen e kufive. Ambasador Nesho, kryeministri po thoshte se askush nuk e kupton dhe nuk e shpjegon strategjinë e momentit të kryeministrit dhe qeverisë të Kosovës. Tani un po ju pyes, meqen se ai ishte shumë konciz dhe paralajmërues se takon masave sanksionuese që janë thënë në adresë të Kosovës. Madje edhe zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë për Radion Europa Ilirse dhe Brukseli po vazhdon të shqyrtoj masat e mundshme ndaj Kosovës. A keni dieni ose indikacione në këtë drejtim? A janë vërtet drejt kësaj rruge dhe kësaj vendimarrje me Kosovën, sepse në këtë rast nuk bëhet fjalë për kryeministin Kurti, po për fatet dhe izolimin e mëtejshëm të shtetit Kosovës? Nuk besoj një gjithë tjilë, presionet do të vinë, ne keni parasysh në kohën kur Greneli bëri presion, dole në Twitter që nga djali i presidentit dhe disa senator që ikën më suzgjodhën, të cilët i shërbenin dhe kishin projektet të tyre politike, i bën presione, nuk erdi një general në atë kohë, Brukseli kishte po një linjë shtrënguse, asnjëri nuk e pranonte dhe kjo është teoria e presionit, është sigurisht një element që ecën, sidomos kur ka lider të cilët shikojnë interesat e tyre. Por lideri në radhë të parë ka një vot besim nga populli dhe unë mendoj që çardo që të jenë interesat e komunitetit ndërkombëtar dhe në këtë moment e janë që Serbia si një satelit i Rusisë mos të bëj një fait accompli, një fakt real, ardhjen, një provokim në veri të Kosovës dhe ardhjen e trupave ruse. Do jetë shumë e vështirë për komunitetin ndërkombëtar ta ndërpresni këtë gjë. Po ky nuk është problemi Kurtit, ky është problemi marrëdhënieve dhe atë që i ka premtuar njerëz renegat si Rama në emër të Vučićit, që ky është një properëndimor. Kjo është një çështje që duhet ta zgjidhë perëndimi me Vučićin dhe jo me dorëdhënësin e Ramës dhe në kundërshtim me Kurtin. Prandaj unë mendoj që çdo gjë mund të bëhet, ai që është gabim është që në këto momente projekti që avantazhon Serbinë, për hir se Serbia është një element që duhet i mbetet perëndimi në dëm të Kosovës, duke e çbër Kosovën, se plani Ballkanit të hapur dhe çfarë do të bëj Rama është ne me shqiptarët të Vučić pa Kosovën. Kosovën e të ndajmë dhe këtë ta marrin vesh gjithë shqiptarët, që ky është një pazar i papranueshëm dhe ky pazar ka kohë që po bëhet në Ballkanin Perëndimor. Ambasador, meqense përfundimisht për te i këtij qëllimi që u thoni dhe aludoni se mund të jetë edhe objektivi i Ballkanit të hapur, në dorë të kryeministrit Kurti tashmë janë fatet rëndësishme të Kosovës dhe ju po thoni se nuk i duhet të rënë në qafë për situatën komplekse ku ai ndodhet aktualisht dhe raportin që detyrimisht tani e ka ndërtuar me ndërkombëtarët. Si presupozohet të komportohet ai dhe sipas jush si duhet dali nga ky qorë sokak, siç thot kryeministri Rama? Jo, unë as e mirë jam parasysh se ç'a thoshte kryeministri Rama. Një njerëz që shet
interesat e kombit të ti me Vučićin për projekte të tjera, as do ta kisha fare si Kurti bile, do ti e kërkoj të jetë më në pararoj, ta ndaloj që ai të mos miret fare, nuk e njeh si faktor ndërkombëtar për fajsuesin e shqiptarëve Ramën. Po ta arrita bëj këtë gjë. Kurti ka shpëtuar Kosovën, ka shpëtuar qytetin kombëtar, ka shpëtuar çdo gjë. Kjo është kryesore. A ka gabime Kurti? Për mendimin tim, modest, ka gabime. Mund të mos të abononte asociacionin, që është për mendimin tim diçka, duhet bënte propozimin e tij. Se si do të ishte, kushtet që mos kishte efekte ekzekutive të tjera, kjo ishin gjëra që por duhet të shtronte, nuk duhet të abononte këtë gjë. Pasaj t'ja linte topin Vučićit. Vetëm këtë e shikoi Kurtin që duhet i përgjigjet, që duhet bëhet diçka për asociacionin, duhet bërë. A që duhet ky asociacion të kufizohet që mos ndodhi e njëjta situatë në Srpska Republika, sigurisht që duhet bërë një gjë të tillë. Prandaj, këto janë problemet që duhet mirët Kosova, por pasaj me delengji që dalin lart e poshtë që kanë frikë vend Kosovë se ju vjen turp, se bëjnë palaçolloqe, këto janë edhe pra ju propozoni veprime konkrete nga kryeministri Kurti për t'i bërë pararoj kësaj situate. Unë pa tjetër mendoj që Kurti është faktori kryesor. Kosova në gjithë këto vite, duhet kemi parasysh ne, ka qenë elementi kryesor politik në Ballkan, që ka përcaktuar edhe leadershipin në Shqipëri. Kurti duhet i kthehet ti roli, e para të demaskoj rolin e Ramës. Që do të ambasador se e ka humbur apo e ka eklipsuar Edi Rama? Jo, nuk e ka, Edi Rama është përpjekur të futet në këtë rol. Kurti duhet të bashkunoj me komunitetin ndërkombëtar, ti thot, hajde se po ju a bëj unë të gjitha, çështja e kombit është dhe sovranitetit të vendit, janë gjëra që nuk ka negocim. Po të shikojmë këtë, por unë një njeri që përfaqëson ato interesat e Vučit në rajon kundër interesave të mia euroatlantike dhe pozicionit që kanë shqiptarët në mbrojtje të çështjeve euroatlantike nuk e pranoj. Prandaj mos zgjidhni këtë ekuacion dhe kjo është ajo gjëja që Kurtin do ta bëjë erot midis shqiptarëve, që njerëzit të cilët manipulojnë historinë, se ne jemi duhet të jemi shumë realistë. Nuk është Shqipëria që ka tentuar gjithmonë të ndryshoj boshtin e ti. Ne kemi patur një diktator i cili në mënyrë aventurore, kur bashkimi sovjetik i kërkoj gjithë sekretarve të parë të atyre republikave pro-sovjetike të ipnin dorëheqjen, e qoj vëndin ton nda i Kinën. E kuptoni që ne lidhjet e tona me superfuqit kanë qenë lidhje pragmatiste me fuqit e mëdha. Zotin Esho, unë ju falenderoj për të komunikim të drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për qëndrimet tuaja objektive si gjithmonë dhe analizën e sot. Me falemderit që ishte me debatin sonte. Falemderit. E në sekundat e fundit të kësaj pjesë të parë, dua dhe idenë Zotit Neza para se të shkëputet nga studio e debatit për çështjen e sanksioneve. Zotin Neza, sa seriozisht do duhet marrë? Duke si kur kryeministri Rama po fliste për indikacione serioze dhe reale. Madje, kjo e mbështete edhe argumenti edhe nga Peter Stano për Radio Europa e Lirë. A duket se janë në praktë ekzekutimit praktik të tyre? Zoti Rama e ka potencuar, potencoi këto mundësinë e këtyre sanksioneve shumë me një zë shumë të fortë dhe më të ashpër se sa vetë Brukseli, por edhe përmes vendimarrjes së tij këtë mazditë në lidhje me takimin në nesër për të qeverive. Duket se ka një presion të shtuar. Nuk duhet përjashtuar që edhe Rama është pjesë e këtij presioni të shtuar dhe ka pranuar të përfshihet në këtë presion. Domethënë të bëhet pjesë e këtij presioni, mundësisht edhe me doza edhe më të mëdha siç ka zakon. Është pjesë e këtij presioni vullnetarisht apo është përfshirë se shteti am po e quajmë që do të kontribuojë, siç thot ai nuk mund të rrisë spektator. Domethënë presioni që vjen nga Shqipëria ndaj Kosovës prodhon shumë më tepër ndjeshmëri se sa çfarë do lloj presioni tjetër. Dhe natyrisht që Rama në qoftë se ka pranuar të përfshihet në këtë presion, duhet ta menaxhojë shumë mirë në mënyrë që ky presion të mos ketë outputë të cilat dëmtojnë raportet midis shqiptarëve në dy anët e kufirit. Zotin Neza, çfarë ndodh nesër në Gjakov? Nesër në Gjakov un nuk shoh që do të mbahet mbledhja e dy qeverive. Megjithatë, ka deri tani ne kemi një jon nga Kurti për ndryshimin e agjendës. Unë nuk besoj se do ketë ndryshime, por duke patur parasysh edhe deklaratën e qeverisë së Kurtit pak
minuta për para pak minuta për gjatë kohës. Për gjatë kohës që po fliste sapo kishte filluar konferencën e shtypjes kryeministrit në Tiranë se ata nuk e ndryshojnë agjendën dhe presin që nesër të takohen në Gjakov. Kjo është e barazvleshme me agravim të mëtejshëm situatës? Kjo është e barazvleshme, mendoj se është e barazvleshme me një pozicion jo korrekt që ka dhënë kryeministri i Shqipërisë në raport me problemet që ka Kosova. Unë e justifikoj situatë, domthonë justifikoj qendrimet e Tiranës në aspektin se problemi në Kosovë ose situata, qetësia apo tensionet në Kosovë nuk janë vetëm problemi i Kosovës, janë problemi të gjithë shqiptarëve të rajonit, natyrisht janë edhe problemi i perëndimit dhe problemi ndërkombëtarëve. Për sa kohë që Rama qëndron në këtë Suaz dhe brenda logjikës që përdoren edhe ndërkombëtarët kur shqyrtojnë çështjet në Kosovë, është okay. Për sa kohë ai futet në Suazën e Ballkanit të hapur ashtu siç e tha ambasadori pak më përpara, të cilat janë Suazët të cilat furnizojnë në një farë mënyrë forcimin e elementit serb në rajon, atëherë ai ka dalë jashtë edhe qëllimeve të shqiptarëve, po jashtë edhe qëllimeve të ndërkombëtarëve. Duhet të them se zoti Rama do të ishte i fundit që duhet ta shqyrtonte në mënyrë kaq të njëanshme qëndrimet e Kurtit në raport me provokimet në veri të Kosovës. Gjë që tashmë ka ndodhur. Provokimet në veri të Kosovës që ndodhin, qëndrimet e zotit Kurti janë përgjigje ndaj provokimeve, nuk bën hapin e parë zoti Kurti. Dhe ne duhet të gjykojmë ato si përgjigje. Natyrisht që përgjigjet kanë masën e tyre, mund të jenë mund të dekalojnë masën, mund të dekalojnë masën, po edhe mund mos të dekalojnë masën. Ne duhet të shohim ato si reagime. E kemi thënë dhe herët e tjera, Vučić ka potencial të mjaftueshëm për të destabilizuar veriun e Kosovës sa herë që ai ka nevojë për këtë destabilitet. Sotineza, unë ju falenderoj që na u bashkuat në këtë pjesë të parë për të komentuar këtë zhvillim dhe vendimarrjet papritur të kryeministrit shqiptar. Ne të nderuar shikues, do të rikthehemi në pjesën e dytë të debatit ashtu siç paralajmëruam, me të ftuar të tjerë dhe për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje në fakt do diskutojmë se çfarë ka ndodhur këtë pasdite me fatin e Donald Trump që mesa duket është arrestuar. E rikonfirmojmë për çështje sekondash, kemi komunikim të drejtë për drejtë me Shobat. Ju vazhdoni na ndiqni. Të nderuar shikues, rikthehemi transmetimit të drejtë për drejtë të debatit, ndërkohë që në Shqipëri është anuluar mbledhja përbashkët e qeverisë së Shqipërisë dhe Kosovës. Pak më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është arrestuar ish presidenti amerikan Donald Trump, i cili pritet të dalë pas pak minutash në një gjykatë federale në Miami për mbajtjen e paautorizuar të dokumenteve sekrete qeveritare. Trump në fakt përballet me 37 akuza, mes të cilave mbajtja e qëllimit të dokumentave sekrete të mbrojtjes, konspiracion, pengimi drejtësisë dhe deklarata të rreme. Akuzat përfshin ndër të tjera shkelje të ligjit të spionazhit, i cili e konsideron një vepër penale mbajtjen e paautorizuar të dokumenteve të cilat lidhen me mbrojtjen amerikane. Sipas këtij akuzës, mes dokumentave ishin disa nga sekretet më të ndjeshme ushtarake amerikane, përfshirë këtu informacion mbi programin bërthamor të SHBA-ve dhe pikat e dobta të mundshme brenda vendit edhe në rast të një sulmi. Një nga dokumentet fliste për mbështetjen e terrorizmit nga një vend i huaj kundër interesave të SHBA-s. Nëse shpallet fajtor, Donald Trump rrezikon një dënim maksimal prej 20 vitesh qelirie. Për to zhvillime flasim në pjesën e dytë të debatit mbrëmjen e sontme dhe në bashkohet në një komunikim të drejtë për drejtë kemi kënaqësinë Menada Zaimi, gazetare e Zërit të Amerikës nga Washingtoni. Mirëmbrëma dhe mirë se vjen Menada. Përshëndetje Alba. E me ne në studio do të jetë zoti Ilir Kalema, i cili na është bashkuar që në pjesën e parë, dhe zoti Dritan Hoti, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare në Tiranë. Mirëmbrëma, mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit Alba për ftesën. Komunikimi sigurisht që do ta nisë me prioritet me Menadën. Kemi një lajm të jashtëzakonshëm prej ande, mund ta quaj një breaking news apo është arrestuar Donald Trump. Menada, çfarë po ndodh në Miami? Në këtë momente, që sikundër dhe ju e that, ka të paktën 30 minuta që ish presidenti Donald Trump i është dorëzuar autoriteteve federale. Kjo është një procedurë si thuash e njohur tashmë, nisur edhe nga rasti i mëparshëm kur për herë të parë ndaj zotit Trump u ngritën akuza penale, ndërsa zoti Trump sot po bën, le të themi, histori se për herë të parë ndaj tij janë ngritur akuza federale ndaj një ish presidenti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai është dorëzuar autoriteteve federale, procedura është e njohur. Pas këti momenti do t'i meren shenjat e gishtave, nuk do të fotografohet si kurse dhe në rastin e New Yorkut, dhe më pas rreth orës 3:00 me orën lokale të Miami-t, ai do të përballet, do të dalë përpara gjykatës ku zyrtarisht pra do të ngrihen akuzat federale ndaj tij. Nga pikpamja e sigurisë, Alba, duhet të thënë se gjithçka është gati për paraqitjen e zotit Trump përpara gjykatës, njoftohet për grumbullime njerëzish, mbështetës të tij, po gjithçka paraqitet e qetë.
Presidenti Trump e ka cilësuar gjueti shtriga shak padin nda i ti, pretendon se ai ka zbatuar ligjin, ka sulmuar departamentin e drejtësis, duke konsideruar si një fole me njerës të smur që duhet pastruar me njëherë, edhe prokurorin e posaçëm, Jake Smith, një njeri të mare ka cilësuar që nuk e ka fshehur se urren hapur atë pra ish presidentin. Ai ka folur për marxist, komunist të majt, radikal, të cilët qëndrojnë sipas tij pas këtyre përpjekjesh pra për të ngritur akt padinë. Madje zoti Trump ka hedhur sfundmi dhe i den se nëse fiton zgjedhjet presidenciale të vitit 2024, do të falë veten e tij për të shmangur një dënim të mundshëm të tij. Meqense përmendë menada një lloj mlefi edhe publikisht të shprehur me Jack Smith, i cili ka në dorë, po themi fatet, e ish presidentit amerikan i cili ka ambicie politike edhe për mëtej. Më thuaj, Jack Smith ka folur ndër të tjera për mediat amerikane në një prononcim për një proces i cili do të jetë enorm i shpejt. Çfarë do thotë një proces i shpejt për një ish president amerikan i cili po përballet me drejtësinë? Synimet në fakt të prokurorisë janë që procesi të jetë sa më i shpejt që të jetë i mundur. Nga ana tjetër, avokatët do të përpiqen që ta zgjasin atë, duke e parë atë në një kontekst më të gjerë, duke e parë se si mund ndikojë kjo tek fushata e zotit Trump, duke patur parasysh se vitin që vjen janë dhe primaret brenda kampit të Republikan, pra kush do të jetë kandidati zyrtar për zgjedhjet. Por ajo që duhet thënë Alba është se distrikti jugor i Floridës është i njohur për gjykime të shpejta dhe ka një politik që kërkon për shkakun një dënim ose fillimin e një procesi gjyqësor brenda 70 ditësh nga ngritja zyrtarisht e akuzës. Pra sot ngrihen zyrtarisht akuzat. Këtë e kanë thënë ekspertët ligjor të cilët e monitorojnë procesin. Prokurori Jack Smith e thash e ka bërë qartë pozitën e tij, do të kërkonte procesin e përshpejtuar dhe avokatët mbrojtës do të kërkojnë nga ana tjetër që të bëjnë të kundërtën e saj, pra të përpiqen ta zvarrisin në mënyrë që zoti Trump të fitojë sa më shumë kohë edhe për fushatën brenda kampit të Republikanëve. Menada, kur jemi tek avokatët, ai ka zgjedhur Donald Trump çështjen me mbrojtjen sepse ka pasur dorëheqje të tyre. Përpara se të mbrij aty, doja të sqaroja edhe një moment që lidhet me këtë çështje. Pra, ajo që duhet përmendur në rastin e procesit për të parë se sa mund zgjas, është faktin se çështjen e ka në dorë gjykatësia federale Eileen Cannon. Përzgjedhja e saj në këtë rast ishte rastësore. Emri i saj është bërë i njohur për publikun verën e kaluar kur ajo mbikëqyri procedura gjyqësore në lidhje me kontrollin e autorizuar që FBI-a kreu në rezidencën e zotit Trump në Mar-a-Lago të Floridës për të marrë dokumente sekrete dhe zonja Cannon është mbruar në detyrë nga zoti Trump në vitin 2020. Ajo mbahet mend për vendimin e saj të diskutueshëm për të caktuar një ekspert posaçëm për të shqyrtuar mënyrën se si u mblodhën provat gjatë kërkimit kryer nga FBI-a, një vendim që aso kohë u rrëzua përfundimisht edhe nga një gjykatë apeli, me gjykatës konservator, të cilët u treguan dhe mjaft kritik mbi mënyrën e trajtimit të çështjes nga zonja Cannon. Pra, zonja Cannon është ajo që do t'i japi gjithë frymën pra gjykimit, nëse do të jetë i gjatë, nëse do të jetë i zvarritur. Dhe po të pyes edhe një herë për mbrojtjen, sepse ka qenë një epizod që ka ngjallur kuriozitet. E zgjidhi Donald Trump çështjen e avokatëve? Dorëheqja e avokatëve të tij ishte një lajm edhe për mediat ndërkombëtare, po sidomos për ato të SBA-ve. Çfarë ndodhi me mbrojtjen? Ishin dy avokatë të cilët dhanë dorëheqjen dhe zoti Trump është përpjekur që ta blindojë, le të themi, numrin e avokatëve të cilët do të jenë përfaqësues të tij në këtë çështje. Ish presidenti Donald Trump do të përfaqësohet nga dy avokatë ekzistues të tij. Mediat amerikane kanë thënë se nga një kërkim i minutës fundit për avokat të rinj ka rezultuar i pafrutshëm pasi një vargë avokatësh thuhet se kanë refuzuar që ta përfaqësohet sojnë ish presidentin, pas dorëheqjeve që ju i përmendët javën e kaluar nga dy avokatët e tij, Trump do të përfaqësohet në gjykatë, siç raportohet edhe nga mediat amerikane, nga Todd Blanche dhe Christopher Keys, por që janë avokatë ekzistuese të tij, megjithatë vazhdojnë intervistat nga ana e zotit Trump dhe grupit të tij për të përfshirë në ekipin ligjor të zotit Trump të tjerë avokatë, do të shohim se sa të suksesshme do të jenë ato në vazhdim. Menada, Donald Trump nuk ka qenë as këtë herë i kursyer me akuzat publike dhe retorikën e tij të ashpër, sidomos pse përballjet radhës me drejtsinë i perifrazove dhe ti. Por si ka qenë në tërësi reagimi politik atje pas arrestimit? Palet Alba janë ndarë si pas basionesh politike. Republikanët që e shojnë si përdorim të departamentit dhe drejtësisë për qëllime politike, pra akt padin, demokratën nga anë tjetër thonë që të gjithë për para ligjit qoftë ky dhe një ish president duhet të jenë të barabart. Por ndryshe nga rasti i New Yorkut, pra në padin që u ngrit nga shteti i New Yorkut kundër zotit Trump në një tjetër çështje,
Aty u ngritën për herë të parë akuza penale ndaj tij. Në këtë rast, shumë ekspertë thonë, por edhe politikanë, se kjo është një çështje më e fortë, më e kopësitur. Të mos harojmë se në akt padi, prokurorët tentojnë të japin vetëm një pjesë të vogël të provave që mund të kenë në dispozicion. Mund të jetë vetëm maja e icebergut. Do të pritet të shohet në vazhdim me procesin gjyqësor se çfarë prova të tjera kanë në dorë prokurorët. Qëndrimi më i ashpër lidhur me këtë çështje ndaj zotit Trump duket se ka ardhur nga një besnik i zotit Trump, ish prokurori i përgjithshëm në administratën Trump, William Barr. Zoti Barr ka cilësuar akt akuzën si teje të detajuar, inkriminuese, pra që sugjeron skelet të ligjit nga ana e zotit Trump. Ai ka thënë se vetëm nëse gjysma e atyre që janë akt padi është e vërtet, do të ishte plotësisht dëmtuese, për të do ta vendose zotin Trump në pozita teje të vështira përballë ligjit. Zoti Barr ka thënë se paraqitja e zotit Trump si viktim, pra e një gjuetie shtrigash, për atë është tejet qesharake. Por sigurisht po të shohësh kampin republikan, po të shohësh publikun dhe votuesit republikan, ata vazhdojnë të mbështesin zotin Trump dhe kjo ka bërë, si thonë ekspertët, që një pjesë e kandidatëve ose të kenë reaguar pro ti, ose të kenë qëndruar të heshtur duke parë reagimin në bazën republikane pas ngritjes së këtyre akuzave. Dhe po ta mendosh 37 akuza ndaj një ish presidenti i Shteteve të Bashkuara me ambicie të tjera në sfond. Menada, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe raportim të detajuar nga Shtetet e Bashkuara. Natyrisht që këto do të jenë orë intensive dhe për zërin e Amerikës, kështu që po të lëm të lirë. Faleminderit që ishe me debatin sonte. Faleminderit juve. Ndërkohë ne po rikthehemi me të njëjtën temë në studio dhe unë rikthej bisedën te zoti Kalemaj dhe zoti Hoti që sigurisht kanë ndjekur çdo zhvillim minutë pas minuti, por tani kemi lajmin e madh 30 minuta para seancës në Miami, arrestimi Donald Trump proceduralisht e parashikueshme. Më jepni komentet tuaja zoti Hoti, po e nis me ju. Shiko, kjo është një procedurë e parashikueshme, por nuk është e një rëndësie relevante, e rëndësishme është ecuria e një procesi që ka një peshë specifike për momentet aktuale të historisë Amerikës. Trump i përfaqëson atë liderin populist i cili është formësuar në atë botën teknologjike, jo në formimet e leximeve livreske, dhe ka vendosur një raport të një ekzaltimi pasionant, pra që mbështetet mbi imazhin, mbi informacionin me segmente caktuara të elektoratit amerikan. Pra, dhe nga ana tjetër kemi dhe një traditë, që tradita që vazhdon prej 2-3 shekuj, që është tradita e funksionimit të shtetit të drejtës në Shtetet Bashkuara. Dhe kemi arë në një moment që një president për herë të parë merret i pandehur për krime të rënda, pra për shkelje, pra për charges, pra është i ngarkuar për shkelje federale, pra për dhunim të aktit spionazhit, për të cilin i cili përmban dy premisat, parën që është një kryer i një aktiviteti spionazhi në favor të shteteve të treta kundërshtare të Shteteve të Bashkuara, si dhe mbajtja në mënyrë të qëllimshme të informacioneve të klasifikuara për obstruksion, pra një konspiracion për bllokuar drejtsinë amerikane dhe 35 akuza të tjera. Siç kishte thënë dhe zoti Barr, një prej ishë mbështetësve të tij, sikur gjysma e tyre të kenë një lloj vërtetësie, është tragjike për shëbat. Shiko, patjetër që është tragjike, por është një moment. Rezultati i këtij procesi, finaliteti i tij do të tregojë nëse një individ, përfaqësuesi populizmit, i liderëve populist aktual dhe versionit amerikan, do të sfidojë strukturën ligjore, the rule of law, sipas stilit, modelit Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe unë nuk mendoj që do ta sfidojë. Duhet të theksojmë edhe diçka, Trumpi dhe ekipi i tij mbrojtësve, pra i avokatëve, mbështeten në një koncept që quhet koncepti për ta justifikuar i privilegjit. Pra që një privilegj në planin juridik, në rafshin juridik, një ish president i autorizon vetes një privilegj për të përdorur ose për të marrë këto që quhen informacionet e klasifikuara. Pra, tu do mbështetet në peshoren mes privilegjit dhe 37 akuzave, duket se dihet se nga anon ajo. Gjithsesi, të marrë dhe idenë zotit Kalemaj për fillim, për impakt parë. Zoti Kalemaj, 37 akuza dhe një ish president i parë amerikan që përballet me drejtsinë në këtë nivel. 37 është shifra që do të potencojë më shumë sonte, sepse është natyrisht akuza federale dhe nga më të rëndat që janë dëgjuar në historinë e përballjes së drejtësisë amerikane me një individ, lëremë me një ish president. Çiko, ka një gjë, në fakt janë 37 akuza, po 31 janë për të njëjtën çështje, thjesht për dokumenta të ndryshme, për dokumenta të klasifikuara. Po, por akuzat të ndryshme. Po, jo, 31 nga 37 akuzat janë, është e njëjta akuzë. Pra për përdorim të dokumentave të klasifikuara që kanë ndërmjet me sigurinë kombëtare, me mbrojtje kombëtare, por janë për dokumenta të ndryshme, por janë 31 janë për të njëjtin akuzë, kurse 6 të tjerat janë pastaj për pengim të drejtësisë, për falsifikim
dokumentacioni për pjesën e shpifjes e tira me radhë. Pra duhet të ndarë kjo, pavarësisht kësaj shumë e rëndë në mënyrë absolute, sepse kjo nuk është, nuk janë të vetmet akuzat deri tani, pra pritet të ketë akuzat të tjera për çështjen e Kapitolit, dhe akuza për çështjen e shtetit të Gjorgjas. Pra janë dy akuzat të tjera të cilat prokurorët janë në proces investigimi dhe që pritet që të kulminojnë një fazë të mëvonshme. Por duhet të nga ana tjetër, Alba, që kjo çështje, e cila pavarësisht arrestimit të sotëm, të lajmit që na zurin befasit që të gjithëve, pavarësisht se pritej, është thjesht një gjë që nuk do vendoset nesër. Pra, ndoshta nuk do ndikoj asgjëri presidencial nëse zoti Trump, sipas sondazheve, duhet kandidati republikan dhe ndoshta edhe presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, gjë që do përbënte një paradoks. Nëse do kjo është pyetja e kujt do sot besoj zoti Kalemaj, sidomos për elektoratin amerikan. Rasti Beleri në Shqipëri, domethënë. Kjo është një paralele e vështirë për të vendosur, gjithsesi po ju pyes nëse ai nesër do të jetë kandidaturë, gjë që ligjërisht dhe korniza juridike e Shteteve të Bashkuara për çudi nuk përbën një penalitet dhe sanksion në këtë drejtim. A besoni se është i privilegjuar, meqense folëm për privilegjet e që të qenit ish president? Nuk është i privilegjuar, në fakt pikërisht për shkak të asaj që ne tham, të shtetit së drejtës, të konsolidimit të tij. Pra ne kemi në Shtetet Bashkuara të Amerikës Merrick Garland, i cili është Attorney General, pra është personi i cili është prokuror i përgjithshëm, të themi, i Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili ka autorizuar një prokuror special, Jack Smith. Shqiptarët janë i edin rolin e prokurorit special, se ka pas prokuror special në rastin e Bill Clintonit, për shembull. Ka pasur dy prokuror special në kohë të ndryshme. Këta i mërohen për fate të caktuara, në lidhje me një çështje të caktuar, dhe natyrisht përgjithsisht pretendohet të jenë bipartizan apo të jenë përtej palëve, dhe zoti Biden ka deklaruar që ai nuk ka telefonuar në mënyrë absolute Merrick Garland, pra prokurorin e përgjithshëm, nuk ka pas komunikim me të në lidhje me këtë çështje, dhe është jashtë mendimit, domethënë nëse Ballkana se mendojmë që presidenti i vendit apo kryeministri mund të marrin telefon prokurorin e përgjithshëm dhe ta udhëzoj, por të paktën në dijenin ton publike gjërat tilla nuk ndodhin, pra funksionon. Pastaj çështja se sa kjo mund të prekë një individ të caktuar, për shembull zoti Trump është zgjedhur president për shkak të një ish drejtori të FBI-s, i cili nxori emailet e Hillary Clinton, e cila të paktën sipas të gjitha studimeve të asaj kohe apo analizave mediatike, ka qenë faktori kryesor pse humbi Hillary Clinton, dhe pikërisht ai krej i FBI-s u shkarkon nga zoti Trump në mënyrë demonstrative. Ajo që ka një të metë zoti Trump, që ka vënë pas shumë në fakt analizë, qoftë edhe brenda radhëve të republikanëve, është që ka marrëdhënie të cilat i pret shumë shpejt, për shumë fakti që dy avokatët e tij kryesor u shkarkuan në mënyrë të beft apo ikën e dorzuan zotin Trump pikërisht në kulmin e procesit, ka ndodhur dhe me ish bashkëpunëtor të tij, si për shembull ish ministri i tij drejtësisë, sekretari i drejtësisë Jeff Sessions dhe të tjerë, apo ish gubernatori Chris Christie i New Jersey, i cili ishte një personat kyç, që të dy këta që ndihmuan zotin Trump për të zgjedhur president, dhe mandej u prishën me të gjatë rrugës si shumë e shumë të tjerë. Kështu që në këtë sens duhet të thënë që zoti Trump ka ndoshta betejën më të vështirë, jo vetëm ligjore, por edhe politike të jetës së tij. Dhe zhvillimet e drejtësisë pasaj do na lënd të kuptojmë më shumë lidhje me këtë situatë. Duket ndër të tjera një sfidë edhe për drejtësinë amerikane, për veçtierësh. Zoti Hoti, e imagjinueshme një president i superfuqisë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që mund të drejtojë ndoshta edhe nga pashekurave? Jo, nëse në mënyrë hipotetike, nëse ai zgjidhet president, po nuk mendoj se do të zgjidhet, po të shikojmë sondazhet e fundit, ai del kandidati i favorizuar në gjirin e Partisë Republikane, por në nivel kombëtar ai del humbës, dhe siç është edhe natyra njerëzore që është disi paradoksale, në nivel kombëtar nëse do të kandidonte përballë Joe Bidenit, DeSantis, i cili është një kandidat që përfaqëson atë konservatorizmi ideologjik, tamam besnik i principeve ideologjike të konservatorizmit amerikan, atëherë do të ishte fitues DeSantis për disa arsye ndër to. Originaliteti i tij dhe mosha e re përkundrejt Joe Bidenit, ndërsa për Trumpin ai parashikohet si një humbës, nuk është e parashikuar, por kjo çështje vishet me një tis misteri, pasi këto dokumenta përmbajnë jo vetëm informacione sensitive që kanë të bëjnë me strategjinë e mbrojtjes së Shteteve Bashkuara, pikat e dobta, reagimin e saj, potencialin ushtarak të aleatëve të Shteteve Bashkuara, raportet e konceptuara nga agjente inteligjencës amerikane, pra që janë agentët e CIA-s dhe që veprojnë në teren, dhe në mënyrë një president për cilin janë aluduar, pra ka pas aluzione në lidhje me bashkëpunime jo të qarta në favor të Amerikës, merr dokumentacionin, pra kjo e ngarkon edhe më shumë situatën. Ne kemi pas një rast analog që i ka shpëtuar medias, por rasti
i shefit CIA-s David Petraeus, i cili në mënyrë naive i përcolli disa informacione biografit të ti, ku ishte edhe prezente ishe dashur e ti, por ai e pranoi gabimin, ndryshe nga Trumpi, bëri një marveshje, një loj pliqe që uajnë ata, dhe u dënua me 2 vjet probation, pra shërbim prove, si dhe 100.000 dolar, një gjop nga drejtësia amerikane. Kurse, në këtë rast ish presidenti rrezikon deri në 20 vit e heqje lirie. 10 vjet rrezikon për violat për shkeljen e aktit të spionazhit, pra që është mbajtja e dokumentave të klasifikuara, jo për kurrë spionazhi, pra për cilje vetëm për këtë dhe rrezikon edhe vite të tjera në lidhje me atë që quhet obstruksioni, pengesa konspirative për kundrejt drejtësisë së shteteve. Që do thotë deri në 2 dekada e përllogaritur në total. Meqense ju përmendët disa pjesë nga akuza, sipas akt akuzës ndaj Donald Trump, mes dokumentave ishin disa nga sekretet më të ndjeshme ushtarake amerikane. Ju i përmendët përfshin këtu informacionin mbi programin bërthamor të SBA-ve dhe pikat e dobta të mundshme brenda një vendi në rast të një sulmi, çka për SBA-t do të ishte krejtësisht flagrante, siç u tha, edhe sikur të kishte një dozë të vogël vërtetësie. Patjetër, është kjo është ajo misteri që e mvesh këtë çështje po e ripërcërisë dhe do të jetë edhe esenca e gjykimit ose e hetimit në lidhje me Donald Trumpi dhe do nxjerrë në pa shumë gjëra në lidhje me aktivitetin e tij real politik, por ky është një proces që Trumpi do të mundohet që ta shtyjë dhe është i vetmi opsion që i ngelet që do të thotë një projekcion i një fitore ti politike dhe suspendimi i procesit, pra një vetë falje që ai do t'i akordonte Trumpit të pandehur, pra presidentit Trump, por nuk mendoj kështu, rruga për fitore Trumpit në këto premisa, ku shoqëria amerikane ka ende perceptime etiko-morale dhe mbi 55, gati 60% e totalitetit shoqërisë amerikane është dakord me marrjen pandehur të Trumpit, megjithëse në momentet që ne po flasim dhe akti i arrestimit të tij ka ndodhur, ka nisur edhe protestat në Florida. Shiko, protestat në Florida, shiko, diçka e thash, kush di fenomeni sociologjisë politike, janë fenomene që po evoluojnë, po zhvillohen në epokën tonë që është bota teknologjike, e cila do të thotë se fenomenet e cilikojnë edhe masivitetin e mbështetjes? Jo, ata janë segmente caktuara të cilët elektrizohen, si rjedhoj imazheve, informacionit, media sociale, nuk ka një raport ideologjik të mirëfillt si që ka ndodhë në të shkuar në ndërmjet liderit tradicional edhe segmenteve të shoqërisë, si do të thotë platforma e ti, e ideve, strategji e ti në shërbim të kombit dhe strambish po, por, tipi i liderit. Po, por, duke se raporti ideologjik është rëzuar edhe në rastin e dhënjës së votës për liderin ose partijë. Shka qenë një, po, ke shumë të drejtë, e kape me shumë prejtësi, dhe ky quhet si një lloj rastësi e historisë, ishin rrethanat që ndikuan këtë votim, por ishin këto rrethana që e shpërligjen pas 4 vitesh ose 7 muaj përpara kur Trumpi kandidatet Trumpit humbën në midterm election përkundrejt kandidatëve për Senat dhe në Kongres në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra janë ato që quhen rastësia në histori dhe në vendet demokratike kanë tendenca që të ndodhin. Trumpi është ai shëmbulltyra, mishërimi i një lideri që nuk është i prirur nga motivimi i detyrës, por vënia në pa të, i arritjeve të tia personale, në përmjet tyret arritjeve personale, individuale, a i kërkon të ndërtoj edhe aureolën e asaj që quhet përkraja elektorale në shoqërinë amerikane. Pra, nuk përjashton impaktin që ai ka dhe këtë elektrizimin e masave për cilat të po flisim. Te një pjesë e caktuar elektoratit republikan, jo të tërësia e shoqërisë amerikane, e cila është mbi 55% dakord deri 60% për hetimin dhe marrjen pandehur nga drejtësia amerikane i kandidatit Trump. Zoti Kalemaj, nga perspektiva ligjore, a mund themi se po mbyllen murret rreth ish presidentit Trump, siç deklarojnë disa profesorë të së drejtës kushtetuese atje? Po, është e vërtet një farë drejtimi, sepse për shumë të marrë parasysh fakti, pa parasysh pretendimeve të Trump, që kjo është një gjyq shtrigash, pra e orkestrua nga Biden apo nga demokratët, në fakt nuk është as pak shumë, pra i ka qenë një gjykat popullore, një juri më fani e madhe popullore në Florida, e përbën nga njërës të zakonqën. Ne është fort interesante për Shtetet e Bashkuara të Amerikës sistemin e tyre drejtësisë, se si përzgjidhen juritë në rastin konkret dhe që
janë në mënyrë krejtësisht transparente, në mënyrë me short, përfaqësojnë të gjitha segmentet shoqërore. Florida është një shtet që së fundi ka qenë shteti kuq të themi pra republikan, pra që ka dhe një gubernator republikan që është Ron DeSantis, pra dhe ka kandidat për president. Pra në të gjitha këto premisa, po të shifet edhe çështja e 37 akt akuzave dhe çështja e dokumentave të klasifikuara, pra aty nuk është një furtun të themi në një goduj, pra nuk janë akuzat thjesht montuara politikisht siç mund të ishin në vend botës së tretë apo siç mund të ndodhten rëndom në vendet e Shqipëria, por janë akuzat të cilat janë ngritur me seriozitet dhe i takon pastaj ekipit ligjor të zotit Trump për të demonstruar se sa nga këto akuza qëndrojnë. Është shumë interesante për paralelizëm, sepse zoti Trump ka hedhur shpesh insinuata ndaj zotit Biden në lidhje me nga anë e tij ka pasur diku te 1850 dokumenta të cilat ai ka dorëzuar në fakt Universitetit Marylandit, por e para bet fjalë për periudhën që ai ka qenë 36 vjet si senator, pra jo për si president. Dhe pas Reaganit ne kemi një akt presidencial i cili rregullon vetëm dokumentat klasifikuara të presidentëve. E dyta, zoti Biden ka autorizuar në fakt dhe janë bërë kërkime nga FBI-a dhe nga prokuroria e tjera në shpinë e tij dhe në premisat e tij private dhe në Universitetin e Marylandit për të gjetur nëse ka pasur ndonjë dokument të klasifikuar mes dokumentave që janë dorëzuar nga zoti Biden. Pra nuk kemi të bëjmë me një paralelizëm, pavarësisht ides për simetri mes të dyve. Sigurisht, zoti Hoti. Po. A ka ndonjë indicie me qenë se ne folëm për akuzat politike publike që me të cilat ka qenë shumë i ashpër dhe agresive dhe Donald Trump edhe para se të arrestojë, se ka provë ose hetimi dokumenteve sekrete që është drejtuar nga prokurori i posaçëm Jack Smith, të cilat po përdoren dhe janë instrumentalizuar politikisht? Jo, nuk ka provë pasi procedura është e rregullt, prokurori i përgjithshëm Garland është emëruar nga presidenti Biden, mbështetur mbi prerogativat ligjore që kurse me qëllim që të shmangeshin ato keq interpretimet politike ose manipulimet politike u emërua Jack Smith si një prokuror i posaçëm dhe ekipi i tij ka kërkuar një eksperti të jurisprudencës që të bëjë një vlerësim të paanshëm në lidhje me interpretimin e këtyre dokumentave. Pa, një proces gjyqësor në Shtetet Bashkuara nuk mund të çalojë në këtë drejtim që është esenca profesionale e vetë procesit. Por kjo çështje lidhe dhe me diçka tjetër. Nëse mbaj mend në fillimet e para të presidencës Trump, pam një lloj kontradiksioni ndërmjet asaj që quhet sensi doktrinor i politikës jashtme të Amerikës me deklaratat kontroverse dhe elektoraliste se si Trump i konceptonte politikën e tij të jashtme. Madje pati dhe një lloj elektrizimi dhe në disa vende dhe në Evropë dhe në Shqipëri të elementëve politik të cilët shpresonin që me ardhjen e Trumpit do të bllokoheshin dhe disa procese investuese nga anë Shteteve Bashkuara, sidomos në Shqipëri reforma ndrejtësi, por nuk ndodhi kështu. Por në fakt çfarë ndodhi me politikën e jashtme dhe pse ishte ndodhi, kjo diskordancë së brendshme dhe së jashtme? Po, shumë mirë that, ju imponua edhe Trumpit, ju imponua ajo që quhen skemat permanente që janë pjesë e proceseve historike të politikës jashtme amerikane dhe ju konformua me këto shpresë. Me sigurisht sepse ajo është linja e departamentit. Dhe nuk luhet. Dhe në këtë kontekst duhet analizuar dhe në planin juridik, por dhe në planin diplomatik politikës jashtme amerikane, pra që vishet me një trajt rrezikshmërie më të madhe, duhet ulumtuar, ekzaminuar, etuar dhe duhet ngrit pyetja pse pikërisht Trumpi ka pasur një lloj fiksimi ose një lloj pasioni që të marrë këto dokumenta që janë pjesë e platformave e strategjive të mbrojtjes dhe të politikës jashtme amerikane. Kjo është një pyetje intriguese. Ju e keni retorike këtë pyetje apo keni intrigim individual? Çfarë ju thot? Çfarë indikator është keni? Pse pikërisht Trumpi me këtë lloj fiksimi dhe afeksioni për këtë dokumentacion të një rëndësie kaq të madhe për SBA? Un besoj që me kalimin e kohës, edhe në duke ndjekur vazhdimsinë e këtij procesi, por dhe pak më vonë, pra do të vendoset një drejtësi që është një drejtësi objektive përkundrejt do më thënë lidhje me pyetjen pse Trumpi, pra ka marrë këto withholding që e quajnë ata retention, ka mbajtur këto dokumenta që janë pjesë e strategjive të mbrojtjes amerikane të politikës jashtme të spionazhit të saj dhe se si ka qenë sjellja e tij reale, pra në dritën e këtij procesi, si ka qenë sjellja e tij reale përkundrejt atyre që quhen skemat e rëndësishme, pra strategjike të politikës jashtme amerikane. Ne mbajmë fare mend mirë që në Shqipëri pati një grupacion politik që u entuziazmua nga ardhja e Trumpit dhe shpresuan të vendosin një lidhje me të drejtë për drejtë ose me njerëzit e tij me qëllim që të siguronin një mbrojtje dhe të frenonin proceset e zhvillimet
e brëndshme, do me thënë juridike politike në Shqipëri, por nuk ndodhi kështu, e thënë shkurt institucionet amerikane quajtur deep state, ose shteti thellë, për e thënë njërë ironike, prevaluan edhe në rastin e Shqipëris, prevaluan edhe për kundrejt qëndrimeve disi kontroverse ose kontradiktore të Donald Trump. Në lidhje me politikën e tij të jashtme ishin kontroverse dhe elektoraliste në atë njëjtën kohë. Por mbeten aty, zoti Kalemaj, nëse jemi tek akuzat e Trump, i cili pretendon se Joe Biden po e përdor drejtsinë, duket sikur këtu kemi një lidhje me realitetin shqiptar edhe përafrohemi të paktën në formën imagjinare. A besoni se ka gjasa të ndodhë ky lloj instrumentalizimi me drejtsinë amerikane, me drejtsinë model? Shiko, ka dy anë të kësaj medalje. Para, Amerika është polarizuar jashtëzakonisht shumë. Domethënë, në këto pak të 10 vitet e fundit, Amerika ka qenë më ndarë dhe më polarizuar se kur më parë në historinë e saj, ndoshta me përjashtim të viteve të themelimit ku kemi pasur ato ndasin mes Hamiltonianëve apo Hamiltonit dhe Jeffersonit, dhe kujdo që ishte në mes u detyruan të rreshtohesh me njënin apo me tjetrin kah. Pra që nga ai moment deri në ditën e sotme nuk e kemi parë hiç luftën civile, kuptohet. Amerikën kaq të ndarë, kaq të polarizuar, kaq të segmentuar, domethënë kaq të rreshtuar, të them ideologjikisht dhe jo vetëm. Kështu që në këtë Donald Trump ka qenë natyrisht një aktor kryesor të këtij polarizimi, ai ka natyrisht ka përdorur një trend në rritje, ka parë një trend në rritje që nga pjesa e polarizimit socioekonomik. Për shembull, është shumë e veçantë fakti që zoti Trump fitoi në zgjedhjet e para shtete që quheshin blu, pra shtete si Minnesota apo Michigani, ku ka ata që quhen si punëtorët me jakë blu, quhen, të cilët zakonisht votonin për demokratët, por të cilët panë që vendet e punës së tyre t'iknin në Meksik apo në Kinë, dhe natyrisht donin një president i cili megjithëse vinte nga aristokracia e Manhattanit, super i pasur, liberal në trendet personale, kishte qenë donator dhe republikanëve dhe demokratëve, kishte qenë pro-abortit e tjera me radhë, pra jo tipik për republikanët, arriti të merrte gati 97% të votave të evangjelistëve. Si rrallë do një president, qoftë edhe George W. Bush, i cili ishte born again Christian, pra quhej një person shumë i afërt me komunitetin evangjelik e tjerë me radhë. Pra është polarizuar Amerika në mënyrë të fortë, domethënë, dhe natyrisht zoti Trump nëpërmjet gjuhës së tij polarizuese i ka shërbyer këtij polariteti, i cili nga ana tjetër i ka shërbyer atij për të marrë ai shumë vota sa i ka marrë. Është fakt që ky polarizim dhe ky rreshtim i fortë edhe në këtë rast që vjen natyrisht pas shumë kohësh dhe Trump mund të quhet një prej kontributorëve. A e shpjegon edhe mbështetjen që vazhdon ta gëzojë në radhët e republikanëve pavarësisht kësaj beteje të ashpër, le ta themi që ai pritet ta ketë me drejtësi? Absolutisht po, Alba, sepse mos harojmë faktin që dhe pasi humbi në zgjedhjet e fundit ai mori plot 75 milion vota. Nuk po i marrim ato akuzat pastaj për tjetërsinë të votave, shitjerje apo manipulim të rezultatit, ato janë akuza që i dëgjojmë rëndom dhe në Shqipëri, por fakti është ai mori 75 milion vota, ndërkohë që Joe Biden mori 81 milion vota. Gjë që e bën Donald Trump kandidatin e dytë më të votuar në historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, më shumë vota se Barack Obama, më shumë vota se kushdo tjetër president të zgjedhur më parë. Pra arriti dhe u votua kaq shumë masivisht pikërisht për shkak të këtij polariteti të ndarjes së Amerikës në dy pjesë, dhe në mënyrë surprizuese ai fitoi në garën e parë me 16 kandidat, një pjesë e tyre mjaft më të njohur se Donald Trump, brenda Partisë Republikane, pjesë e establishmentit, përfshi Jeb Bush, për shembull vllai George W. Bush, dhe në të njëjtën kohë sot që ne po flasim, pavarësisht unë jam dakord me zotin Noti për trendet elektorale në raport me Joe Biden, por brenda Partisë Republikane ai ka një avantazh shumë të ndjeshëm deri në momentin që flasim, gati dy fishin e votave që ka Ron DeSantis. Po, sipas sondazheve, megjithatë më thoni, në momentin që flasim dhe duke analizuar gjithmonë treguesit që ju sapo referua dhe përmendët, dhe natyrisht janë historik tregues dhe të rëndësishëm, si e parashikoni përfund, më thoni, që do të jetë raporti i Trump në këtë betejë me drejtsinë dhe më pas edhe ambicia e tij për presidencialet e ardhshme? Po, ja, e para njërë, unë kam një shqetësim, shqetësim pasi si shqiptar, me qënë se kemi aleate dhe njësur dhe nga kontributi eksistencial që ka dhe në Shtetet e Bashkuara për komi shqiptar, kam dhe një shqetësim, që është shqetësim plan intelektual pasi lidhen dhe fatet e botës, dhe kam një shqetësim dhe, por njësur nga kjo shqetësim, nuk mendoj që trumpizmi do të kthehet në një ideologji politike në Shtetet e Bashkuara. Ky do të ishte një precedent shumë i rrezikshëm. Nëse do të plazmoj si një ideologji politike, pra versioni populizmit modern amerikan, do të krijon të një precedent. Por nuk të mendoj, dhe njësur nga kjo mendoj që Trumpi, duke mbajt parasysh dhe sondazhet... Pra ju ke ju një rezikun e precedencës në makro, jo për Shtetet e Bashkuara. Shndrimi një ideologji i një rrymë politike, për bërë një rezik gjithmonë për një kombë dhe për një demokraci. Me gjithë se Amerika është kolauduar shumë si demokraci, dhe këtu kam edhe shqetësimin tim individual.
Me gjithse rryma duken pa parashikueshme, më thoni parashikimin tuaj, raporti me drejtsinë dhe me politikën i Donald Trump në vim. Jo, mendoj në këto premisa do ta ketë vështirë që të jetë kandidati fitues, pra të rikthehet shtëpinë e bardhë dhe do të ketë të lashe në vazhdim me drejtsinë amerikane, e cila është e motivuar që të zgjedh për të zbardhur dhe atë të vërtetën e tij përkundrejt shoqërisë amerikane, demokracisë amerikane dhe institucioneve të sigurisë dhe politikës jashtme amerikane. Pra, jetojmë në një moment historik për Amerikën, i cili mund të kthehet në një moment dramatik për Trumpin si individ. Sot i kalemi parashikimi juaj për fund? Fakti që është i ballafaquar me numër kaq të madh akuzash dhe fakti që disa nga bashkëpunëtorët e tij të vjetër, si ish sekretari i drejtësisë Barr që përmendët, kanë deklaruar sikur dëgjuesme këtyre akuzave të janë vërteta, aq më tepër që pritet dy çështje të tjera gjyqësore nga arkimi i zotit Trump, do ta pamundsojmë, jo ndoshta jo maksimalisht do ta pamundsojmë, por do ta vështirësojmë jashtëzakonisht shumë rrugtimin e tij si president. Në radhë të parë ai ka betejën për primaret, nëse ai arrin të fitojë betejën për primaret pa u afektuar, pra pa u hapur çështjet e tjera gjyqësore, atëherë do të kemi një garë me si kandidati presidencial nga anë demokratëve që nuk ka ndonjë entuziazëm të madh, do të thënë në të paktën independentët e pjesa gri e popullatës amerikane, madje edhe vetë demokratët për shkak të moshës, kryesisht për zotin Biden, por nga ana tjetër kemi zotin Trump i cili mbar kaq shumë pesh, të themi dhe ligjore tashmë, përveç peshës politike, dhe që ka bërë që një pjesë e mirë e grupeve republikane të distancojnë nga ai. Nëse pastaj kemi zhvillime të mëtejshme të drejtësisë gjatë kësaj periudhe, atëherë shikoj të vështirë marrjen apo fitimin e primareve nga ana e zotit Trump. Ta mbetet ta ndjekim zoti Kalemaj, zoti Hoti, unë ju falenderoj që kontribuat për debatin e kësaj mbrëmje sonte. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund, ju falenderojmë për vëmendjen e treguar, ndahemi këtu sot për të ritakuar sërish nesër në orën 20. Nga unë natën e mirë.